Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte pranishëm ditën e sotme në Kukës për të marrë nga afër gjendjen e rënduar të motit, të dëborës dhe ngricave. Duke parë këtë gjendje, Basha është shprehur se ka qenë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët, me drejtuesit e bashkive, si dhe këshilltarët bashkiak, si dhe me degën e Partisë Demokratike për t'ju gjendur sa më pranë njerëzve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte sot në Kukës për të parë nga afër gjendjen e rënduar atje prej motit, dëborës dhe ngricave. Basha u shpreh se ka qenë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët, me drejtuesit e bashkive dhe këshilltarët bashkiak, si dhe me degët e Partisë Demokratike për të gjendur sa më pranë njerëzve. Prania vetëm me pushtetarëve ka qenë me një thasë miell dhe dy kamera për çdo thasë miell, pra vetëm për shfaqje. Nuk është kohë për shfaqje. Ne jemi këtu për të dhënë kontributin ton, për t'i bërë thirrje autoriteteve qendrore pavarësisht për diferencave politike, që kur vjen puna tek emergjenca të tilla duhet gjithë bashkohemi për t'u ardhur ndihmë njerëzve. Shpallja e gjendjes së emergjencës do të jepte mundësinë qeverisë, sipas legjislacionit, të vepronte më shpejt dhe më mirë sa i përket dislokimit të ushtrisë, sa i përket furnizimit me ushqime, pra përdorimit të rezervave të shtetit, sa i përket dislokimit të fondeve. Procedurat e dislokimit të fondeve ndryshojnë, pra i gjithë shteti vjet në lëvizje më shpejt nëse shpallet gjendja e emergjencës. Kjo është arsyeja pse në vlerësimin tim dhe të ekspertëve, të zhveshur nga interesi politik, shpallja e emergjencës do t'i mundësonte qeverisë një veprim edhe më të zhdërvjellët. Kryetari i opozitës i ka bërë thirrje kryeministrit ta njohë realitetin dhe të shpallë gjendjen e emergjencës.